Do flasim më gjerësisht mbi zhvillimet në vend, kam profesorin Pascal Mirë, profesor kënaqësi që të kam studio. Si shëndoqim dhe nga materiali i parë, Ursula von der Leyen, shefja e Komisionit Evropian, është në Tiranë, mbajti një konferencë me kryeministrin Rama, u cekën pika të ndryshme, vjen më një herë pas mbledhjes së dytë ndërqeveritare për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Ka ndonjë kuptim dhe çfarë vlere ka kjo vizite von der Leyen? Si që e thate dhe juve, vizita e von der Leyen në Shqipëri është në kuadrin e një turi rajonal që do të qoj atë në edhe në disa vëndet tjera të Balkanit Perëndimor. Dhe është pikërisht momenti pasi tashmë Bashkimi Europian ka dhënë një fond prej 6 miliard eurosh në kuadrin e planit të rritjes të zhvillimit për këto vënde dhe ajo pasi ka filluar procesi disbursimit të këtyre ndihmave, ajo vjen në rajon dhe jep një mesazh drejt për drejtë. Pra, është e lidhur me gjithë rajonin, është e lidhur me një projekt shumë të rëndësishëm për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor dhe e fillon me Shqipërinë normale fare, sepse në fund të fundit Shqipëria fillon dhe me gërmën A. Por, më e rëndësishme është se Shqipëria sapo ka hapur negociatat. U zhvillua konferenca e dytë ndërqeveritare, është hapur grupi i parë i kapitujve dhe pra kishte arsye që të fillonte nga Shqipëria për t'i dhënë një mesazh edhe shqiptarëve. Dhe ato mesazhe ajo i dha sot, qoftë në konferencën e saj të shtypit, qoftë edhe në komente të tjera që janë bërë për këtë çështje. Do të shkojmë secili veç-e-veç apo të gjithë bashkë në Bashkimin Evropian? Jo, unë nënvizua në mënyrë të veçantë edhe nga zonja von der Leyen, se cili do të shkojë në Bashkimin Evropian si pas meritave, si pas plotësimit të standarteve. Nuk mund të ketë një integrim kolektiv, por është në logikën dhe në filozofinë e Bashkimit Evropian dhe të vetë të traktateve që mbajnë në këmbë Bashkimin Evropian, që gjithse cili do të shkoj në bazë të meritave, në bazë plotësimit të standardeve që kërkojnë. Është e mundur në 2030? Çdo gjë është e mundur në rast se plotësojnë standardet. Ka vende të cilat patjetër do të varet shumë nga ritmi i reformave, do të varet shumë nga zhvillimi, sepse në radhë të parë duhet të reflektohen brenda vendit. Ne kemi një numër problemesh që i njohim të gjithë që i kemi, dhe në mënyrë të veçantë luftën kundër korrupsionit, kundër krimit të organizuar, të cilat i janë dy çështje për të cilat ne vazhdimisht kemi qenë të penalizuar ndër vite. Prandaj është shumë e rëndësishme mënyra se si do të zhvillohen reformat brenda vendit, që nuk janë vetëm dy, po janë shumë e shumë reforma. Më duket se u përmend ka një numër dokumenta që duhen plotësuar, standarde që të mbi 1000 e ca çështje të cilat duhet të adresohen në mënyrë shumë të prerë, shumë të qartë, me qëllim që të plotësojmë standarde. Pra, me pak fjalë, është një proces. Nëse Shqipëria, shqiptarët, do të mund të arrijnë të plotësojnë këto standarde, mund 2030 të jetë si rasti më optimist për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Pastaj ka dhe një faktor tjetër, do të varet shumë edhe për nga mënyra se si vetë Bashkimi Evropian ecën. Në samitin e fundit që ishim, Rama thot 2030-ën, kryeministri Malazez thoshte në 2028-ën, presidenti Vučić nuk e besonte fare që mund të futej në Bashkimin Evropian, thoshte është Ukraina një herë, pastaj jemi ne. Ishe afate reale apo edhe vetë Evropa do të na mbajë afër pa na çuar në BE? Unë besoj tani është momenti që Evropa, Bashkimi Evropian ka filluar ta kuptojë që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të integrohen plotësisht në Bashkimin Evropian. Na ka mbajtur, na ka nanurisur për shumë e shumë vite me premtime, por jo dhe për fajt të tyre, sepse edhe vendet antare të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor nuk është se i kishin plotësisht të plotësuara standardet, por unë besoj që Mali i Zi e ka dhënë atë vit, sepse ka filluar negociatat me Bashkimin Evropian që në 2012-ën. Pra, ka mbi 10 vjet që negocion Mali i Zi dhe shpreson që të përmbyll diskutimet e të gjitha kapitujve për të arritur marrëveshjen përfundimtare në 2028-ën. Por, prap, kjo është një afat kohor që nuk i dihet. Pra, kjo është arsyeja pse Mali i Zi ka vënë një afat më të afërt, se ka filluar shumë më herët
negociatat për kapitujt e marveshës. Për kaluar në një pik tjetër, gjukata, si që ndoqim edhe nga materialin fillim, gjukata ka lënë masën e siguris arrest me burë për Zotin Meta. Do janë punë për gjukatës. Jete një gjitha dhe Zotin Rama dhe Zonja von der Leyen, që është jetë drejtsis. Po, normalisht, në qofë se pretendojmë se duhet të respektojmë shtetin digjor, duhet të respektojmë dhe institucionet që zbatojnë ligjin dhe krijojnë atë që ne e njohim me termin shtet ligjor. Akuzat për burë politik që thot opozita, ekzistojnë si pas jush? Tani, opozita bën opozit, si çdo opozit, nuk është vetëm kjo opozit, por edhe opozita, edhe Partia Socialiste, kur ka qenë në opozit, ka bërë opozit me termat forta. I lejohet opozitës që përtej realiteteve të prekshme politike, të mund shtoj dhe doza subjektive në interpretimin e ngjarjeve. Por kjo është një çështje që unë nuk dua të investohem dhe të bëj komente, sepse nuk më takojnë që t'i bëj këto komente, rëndësi ka që drejtësia të jetë korekte me ligjin, me zbatimin e ligjit, të mos pranoj ndëryrje dhe të japë mesajet të qarta që është vërtet një institucion që shqiptarët duhet të kenë besim tek ajo, se në fund fundit, pikërisht për këtë u bë dhe gjithë ajo reform e drejtësie, për cilën ka patur dhe ka dhe do të ketë komente nga më të ndryshme. Për të ndalur tek protesta e opozitës në Strasburg, qeverisemi nga një autokrat dhe vendi nuk ka opozit, po arrestojnë liderët e opozitës, nuk ka alternativë opozitare. Tani edhe njerë ju thash, opozita është në të drejtën e vetë, që të shkojtë protestojnë institucionet e bashkimit e Europian, sepse të gjitha opozitat janë, e kanë bërë dhe do të bëjnë një politik të tilë, dhe nëse ka dhe arsye, dhe ata gjejnë arsye për të bërë një veprim të tilë politikë, janë në të drejtën e tyre që të shkojnë, protestojnë, të dëgjojnë, dhe pasaj janë autoritetet e bashkimit e Europian, të cilat përmes edhe delegacionit bashkimit e Europian që kanë në Tiran, marrin informacionet se cila është gjendja reale në Shqipëri, i ballafaqojnë faktet edhe deklaratat dhe që andej pasaj marrin në nxjerrin konkluzionet e duhura dhe mbajnë qëndrime të caktuara. Prandaj, unë mendoj që nuk duhet të paragjykohet veprimtaria e opozitës, është një, kjo veprimtari, protesta në institucionet e bashkimit Europian, është një veprimtari politike qytetare në fund fundit, sepse shkojnë dhe ankojnë në një institucion të ndërkombëtar, europian, në cilë Shqipëria është e lidhur ngushtë, për të dëgjuar. Dhe në momenti që ata dëgjohen, e kanë kryer misionin e tyre, po i takon pastaj institucionit bashkimit europian që të mbajnë qëndrim. Meta dhe Berisha në masat sigurie, sa gjasa ka të shfaqet një opozitë re? Sigurisht që opozita ndodhet në një pozitë shumë të vështirë. Dhe është për të ardhur keq që opozita ndodhet në një pozitë vështirë, sepse opozita është institucion demokracie. Dhe vendit Shqipërisë i duhet një opozitë e fortë, i duhet një alternativë që pse jo i bën presion edhe pushtetit, dhe është normale se kështu funksionon demokracia në të gjitha vendet e botës, dhe prandaj i duhet edhe Shqipërisë një opozitë e fortë. Por bindëse një opozit me argumenta, jo një opozit që mund të përdorë dhe përdorë erë pasere mjetet dhe instrumenta të cilat shkojnë ndesh me frymën e demokracisë përfaqësuese, por gjithsesi opozita është në drejtën e vetë të protestoj, të kërkoj, të dëgjohet, etj. Do janë shqiptarët ata që në fund të fundit do të gjykojnë kur të vijë momenti në kutitë e votimit. Profesor Kanajsi, që të kisha në studio. Faleminderit.